njerëzit me gjyrë zezin ka njerëzit më të shkelën. Nuk ka pas në një prosperitet për të ardhmen e tyne. Dhe në këtë rast në Mekë po vinë dy njerëz të robruar, nonë edhe birë. Djali me ngjyrë të zezë, por as nuk ishte fuqi fizike, se në atë kohë sklavët punonin punët më të rona fizike. Por as nuk i kishte dhënë Zotin ndonjë bukuri që do t'i tërheqte të tjerët. Por nona e men që ri tha ti, tha, Allahu ka me ta jep ty një mirësi, që ka me ta pos lakmi edhe khalifja e muslimanve dhe bitë e ti. Pa meru me dije, meru me shkincë, dhe këtë djalosh filloj, emrin e kishte ata i bën e Birabah, këtë filloj të mësëjsh lëndën e Koranit, lëndën e Hadithit, lëndën e tefsirit në përgjami, në për tubimet e djetarve, sa që arriti ashtë djetë madhe, kryetari musliman me tha, e ka të ndaluar dikush me dhonë dije, kur mesin e tyre është ata i bën e Birabah. Ka thonë, ka qenë me ngjyrë zezë, sa që në zonë se ti ka posë ketë me ngjyrë bardë. Ka thonë, ka qenë ashtë shumë i dalumë, sikur që dalohet një sur e zezë në mesin e pëllumëve të bardë. Dhe në kuën e haqjit, njerëzit kanë pritë me radhë për me pytë këtë djetarë, për pytje që kanë interesu. Mesin e tyre, edhe khalifja i muslimanve, Harun e Rashidi, ka kërku khalifja që ti bohët, ti jepet për parësi që të vjen ajta pjesi pari, i ka thonë kë ata i bën e Birabah, ka thonë, apo e she, njerëzit jenë duke prit në radhë, duhet edhe ti me prit në radhë nëse dënë me mordije. Dhe më pastaj, kur ka shku e ka pyt një pytje, ka thonë, po du me dvejtë edhe diçka tjetër, ka thonë, radha është të gjatë, nuk kemi kosët për me bo pytje tjera. Dhe tha, kryetari musliman e tha, o ju, bitë mi, tha, nuk qenë ka autoriteti pozita duke qenë odheqës. Po autoriteti, respekti, të qenë ka duke morë me dije, mësyja një dijes.